Para se të vi mysafiri kryesori ditës, presidentja Vjosa Osmani e merë raportin e fundit nga shefi i inteligencës. Me të dalë Petri Tajeti i AKI-s, në zyrën më të lartë të Republikës arri numri 2 i NATO-s, Mirche Gjoana. Këti, derisa zë vendin e ti i pëlqen fakti që përfaqëson organizatën ushtarake më të madhe në glob. Rumunit i bën përshtypje të madhe edhe prania e gazetarve. Takimi me gjithat u zhvillua pa praninë e tyre, por Niko Qirja e lëshoi një kumtes në rjete sociale ku foli për lidhjen speciale të Kosovës me NATO-n, sidomos në momentin aktual. Uniteti transatlantik është vendimtar për të mbrojtur vlerat e përbashkëta të paqes, demokracisë e lirisë, si dhe për të luftuar ndikimin keqdashës të Rusisë dhe satelitëve të saj. Ata që Osmani një si satelit të Rusisë në rajon, serbët, më sakt krerët politik të tyre në Kosovë, qenë të radhës që e pritën zë vendës sekretarin e NATO-s në Ministrin për Komunitetet dhe Kthim. Madje u ankuan se ju mungon paqja. Situata është brisht si në veri ashtu edhe në jug të Ibrit, pasi bashkësia serbe dhe komunitete tjera jo shumic, nuk duan asgjë më tepër se ato që i gëzojnë shqiptarët, pra i duan vetëm të drejtat e tyre themelore, elementare njerëzore. Gjoana para prakisht u takua në Film City me komandantin e këforit Ferenc Kajari dhe priti krerët e Euleksit, Unmikut dhe Osobëjis në një takim të përbashkët me ushtarët e këforit.